se kam me ty me Jonida Liçkolli, Lej Kraja, Elios Shulje. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albani Radio. Përpara se të kalojmë tek ajo kënga që të gjithë mezi e presim, mund them të komentojmë edhe një tjetër video që ka të bëjë sërish me Big Brother dhe me primin e fundit. Hajde një deklaratë e Arbër Hajdarit që ishte zjarr. Arbër në këtë edicion është zjarr. Jam Team Arbër. Pak mua më erdhi pak për qesh nga një situatë sepse hyre brenda shtëpisë dhe lujte i qik, qofsha ka, po jo, me të dyja, edhe me Nitën, edhe me Dejan, po ta futën të dyja. Pa, pa, pa. Kjo Arbër është bërë rrezikshëm, I like it. Do me thënë, lujte i qik me të dyja, po ta futën të dyja. Do me thënë, në këtë pikë, Mariza, duhet të luaj ndjemt me dy porta. Kam përshtypjen që këti djalit jo vetë që i morë bandalonat, po i rasën dopjo astar. Për mendimin tim, me thënë të drejtën, është bukur kur ta fusin vajzat të fish, për arsye se tregon që ti kërkove të luash me të dyja, po të dyja ta futën ty. A, mire, si ka thënë, do të thënë je dakord me Arbërin. Na noka bak. Si ka thënë ai këngëtari fantastik Butrin Timeri, një njeri që është i keq, kur shikon një njeri që është i keq, ky tjetri që është i keq nuk kupton që ky tjetri është i mirë. Është i keq. Është i keq, po. Do të thënë dhe pastaj direkt mas kësaj futet ajo ka një javë që ka kaluar. Ka ikur në wow, ikur wow, na mendoja. Unita man. Shikon çfarë ata domethënë. Pra, do pranonit vërtet, cilat do ishte një moment, një arsye që partnerët ose burrat ja u kanë futur. Gjithmonë. Jo, gjithmonë. Domethënë në të gjitha herët që unë nuk kam marrë vesh gjë. Qartë. Ke marrë vesh gjë? Jo. Kështu që Unita. Kështu që jam nuk më ka futur ende domethënë. Do pëlqente vërtet që të më thoshte Arbër Hajdari këtë, se kam një kundër përgjigje. Ha. Nuk do ato ja. Mariza na çpove bokës. Se kam zëmi zemër pranda. Mirë. E kemi gjë gati këngën Chloe? Këtë këngën po presun. E kemi surprizë. Ta shkundim ta tundem këtu në studio. Të drilla. Tamam, se ti ta luajmë të belin, luajmë belin. Se besoj e keni kuptuar të gjithë që kënga e sotme ka shumë drillje në mes. Ah, dhe nga jugu. Është nga jugu. Ua, po nga Aurela mi çapret, tamam, sikur Fatmir Breçani. Tani këto, ua, të marrësh me Aurela është diva moj. Aurela është, që të jemi të sinqerta, unë e kam nikesh, është një nga artistet më të kompletuara të skenës tonë. Po. Tani se ne bëjmë humor këtu, ëh, që jemi qartë, se për këtë mbagut, jo për gjë. Mariza, do merr ta lekë. Do bësh një bashkëpunim me Aurelën. Me cilin nga këto artiste do bësh bashkëpunim? Se do ja vërtet. Ke një bashkëpunim ti, po nuk po na zbulon. Po e ka kështu si të fshehur. Kam shumë fakt, po kam me Francesc Radin. E kisha se nuk jeton në. Po ana e kujton pak se është ti Francesca me kjo gjagja. Ua, mansë është e fort ajo. Ua, ua, ua. Po shiko, unë shquem që i mbaj mend tekstet e mia, kështu që do ta hap pak e telefoni se kam shumë këngën, po. Kam diku të 80 këngë. Tani që flas me ty, o babi, në duar mbaj fotografin. Bashkëmene, na, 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 na. Më puthe jo, më puthe ti. Bravo, e di ke tekstin, Mariza. Ka qënë sa vjeç ke qënë? 13 vjeç mi. E vogël fare, Misa Lila. Po për zotin, po. Do doja të bashkëpunoja, që the ti, me Don Johnin. Don Johnny. Ram pam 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 pam. Se ai e ka. Ram pam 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 pam. Se ka të këngën ai. Tërkur me fritna, i kinata. I kitita. Imagino ti dhe mund i kitita. Ah, këj kombinim zërash dhe ishte fantastik. I kinata. Ishte fantastik. Tani do bëhemi gati që të përcjellim pak Mariza në këto momente. Mariza, sepse në studio do të vi. Në studio do të vi kolegu ynë i dashur Elios Shuli, i cili është një nga le të themi suporterat më të mirë të këtij programi, sepse na mbështet çdo tekstet janë zjarr, na përshtaten çdo pjesë që ne kemi shumë nevojë për të, është ai që i shkruan këto tekste fantastike, bën këtë pjesën instrumentale dhe unë dhe Lej jemi dy performers. Jemi showgirls-at. Jam me gocat, okay, brit. Hajde Elios, hajde.
Hami. Që t'jemi të qartë, shpejt e shpejt. Jemi në momentin e duar. Kënga sot është kënga originale nga Aurela Gaca Fustani, Boni Gati, se kjo e sot mja është shkundje dhe tundje.